Përshëndetje, duke u luar që të jeni mirë, vazhdoj me orën e mësimit për sot. Sot ne do të marrim matematikë, klasa e dytë, Evin Greca, tema e parë, diskutojme. Tema e dytë, sekondat dhe minutat, rezultatet e të nxënit. Një, marrëdhëniet midis njësive të kohës, si që janë sekundi, minuti, ora, java, muaj, viti, madh veprimtaritë duke përdorur sekondat e minuta. Fjalë kyç, sekonda, minuta, ore, plot, gjysmë ore, më herët, më vonë, javë, të ditët e javës, se hënë e martë e mërkur, e enjte e premte, e shtunë e diel, muajt e vitit, janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, korrik, gust, shtator, tetor, nëntor, dhjetor, vit, koha, sot, dje, nesër. Rikujtojmë, një minut ka 60 sekonda, gjysmë e minuti ka 30 sekonda, një orë 60 minuta, çerek ore ka 15 minuta, gjysmë ore ka 30 minuta, tre çerek ore ka 25 minuta, një ditë natë 24 orë, ora këtu. Ora është një nga shpiket më të vjetra të njerëzimit për shkak të nevojës së vazhdueshme për matjen e kohës si dita, muajt dhe viti. Kohë zgjatësi zgjat rreth 10 minuta. Ora e murit dhe ora digitale. Më poshtë kemi dy orë të ndryshme, atë digitale dhe atë të murit. Në orën digitale, dy shifrat e para na tregojnë orën, dy shifrat e tjera na tregojnë sa minuta kanë kaluar nga kjo orë, si që tregohet në figurë. Ora këtu është 7:30. Ora e murit. Numrat me ngjyrë boqelli tregojnë minutat. Numrat me ngjyrë të kuqe tregojnë orën deri në 12. Numrat me ngjyrë të gjelbër tregojnë deri në orën 24. Nuk themi ora 1, por ora 13. Nuk themi ora 2, por themi ora 14. Akrepi me i shkurtër të regon orën. Akrepi me i gjatë të regon minutat. Të libri nga ka dhënë në orën. Ora dhe tani është 3. Ora është 3:25. Ose ndryshëm të themi 4 pa qerek. Ka rasti që është ora që akrepi me i vogël është tek numri 12 dhe akrepi me i gjatë është tek numri 6, i bje që është ora 12:30. Kronometri është një matë shumë i saktë i kohës, mund të përdoret për në një garë, kur bëjmë konkurse në klasë, kur na bën mësuesja një mini test, kur lexojmë. Kjo orë është një orë që tregon minutat. Një rrotullim i plot është 60 minuta, një orë. Java. Një javë ka 7 ditë, e hënë, e martë, e mërkurë, e enjte, e premte, e shtunë e diellë. Muaj. Ne jemi në muajin prill. Një muaj mund të ketë 30 ditë, 31 ditë,
Nishte 8 ditë që ka vetëm shkurti. Një herë në 4 vjet muaj shkurt ka 29 ditë. Ky vit quhet vit i brisht. Muajt e vitit janë janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, korrik, gusht, shtator, tetor, nëntor, dhjetor. Këtë kalendar mund ta përdorim për në shkollë të gjejmë të shkruajmë emrin e atij që e ka ditë lindjen. Unë e kam ditë lindjen në prill. Sekondat dhe minutat. Sfida, një minutë. Sa kuba mund të vendosësh një mbi një për të formuar një kullë? Fillon nga numri 1 dhe vazhdo shkruaj numrat sipas renditjes. Te cili numër arrite për një minutë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, me radhë, me radhë. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe me monellat. Libri na ka dhënë në një situatë që do ta zgjidhim vetë. Veprimtaria. Numëroj deri në 100. Unë pa e matur numërova në 85 sekunda. Me matje unë numërova për 60 sekunda. Them alfabetin. Pa e matur unë mendova se thash për 45 sekunda. Në matje unë e thash alfabetin për 33 sekunda. Këto të tjera do t'i bëjmë si këto dy shembujt. Plotëso këto fjali, një minut ka 60 sekonda, gjysma e minutës ka 30 sekonda, qëreku i minutës ka 15 sekonda. E rritemi më të mirë, klasa e 2, Lidhja e Prizrenit, një falenderim i veçantë për mësuesën time, Belinda.